rikthyer në Mirëmëngjes Shqipëri për të vijuar me temat e tjera të përgatitura për këto hapësira që kanë mbetur dhe sikundër e kemi anoncuar edhe në nisjet e programit të ditës së sotme, ka një lajm të mirë për kategorinë e pensionistëve, kryesisht ata të Tiranës, për post bonusi të fund vitit, duket se masa janë marrë edhe nga pushteti vendor. Prej 1 janarit të vitit që vjen, të gjithë pensionistët për gratë mbi 60 vjeç dhe për burrat mbi 65 vjeç do të kenë mundësi të përdorin transportin publik falas. Por, se si do të funksionojë dhe cilat do të jenë masat që do duhet të ndërmeren në bashkëpunim me bashkin e Tiranës, por edhe me shoqatën e transportit, ne do të kemi kënaqësin të diskutojmë në studio me zotin Kostandin Koni, kryetari shoqatës së transportit qytetas. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, zoti Koni, faleminderit që jeni me ne në fakt për një lajm shumë të mirë sa i përket të gjithë pensionistëve të kryeqytetit. Është lajm i mirë për ata, nga ky krah duke qenë se i lehtëson nga buxheti përditshëm i tyre, por nga krahu tjetër nuk dim se sa lajmi mirë është për shoqatën e transportit. Atëherë, nisur nga kërkesat të operatorëve në mënyrë të vazhdueshme, prej një viti Bashkia e Tiranës, Drejtoria e Transportit së bashku me GIZ kanë qenë në proces përpunimit të dhënave të gjithë operatorëve në mënyrë që të kishte një ndryshim në pjesën e ndihmës financiare, pra në lehtësimin e operatorëve apo mbështetje që duhet të kishin prej kohësh. Në formulën e re që është aplikuar tani, që ka kaluar dhe në vendimin e Këshillit Bashkiak, është dhe kjo nisëm që ju e përmendët në lidhje me pensionistët, nisëm të cilën operatorët e mirëpresin dhe e mbështesin çdo lloj nisme që mund të ketë që propozon kryetari bashkisë, por çdo nisëm patjetër që ka një faturë financiare më mbrapa të cilën dikush duhet ta paguaj. Pra, në këtë rast bashkia ka nxjerr një vlerë të caktuar, pra 1600 lekë për çdo pensionist që do të pajiset me abone të pensionit. 1600 lekë të reja? 1600 lekë të reja. Të reja, po. Për një muaj që është abone e përgjithshme, që mund të udhëtojnë në të gjitha linjat e Bashkisë Tiranë. Formula e re ka ndryshuar pak subvencionin e operatorëve, pra duke përdorur të dhënat të vitit të kaluar, të raportuar nga operatorët, dhe bazuar në ndihmën financiare që Bashkia do t'i japi operatorëve, këtu nuk është përllogaritur dhe kostoja që do të ketë pasojat më mbrapa për abonen e pensionistit. Pra, sa do të ullet bileta një përdorimshe për operatorët, sepse aktualisht pensionistët nuk është se ullëtojnë falas, pra paguaj bileta një përdorimshe, ose blejnë abonen e përgjithshme. Mirë, janë po kjo do të shikohet në muajt në vijim, se sa do të jetë ndikimi financiar tek operatorët. Pra, janë paktën deri tani për territorin brenda Bashkisë së Tiranës thuhet se janë 178.000 pensionist plus minus në referuar shifrave që kemi. Shtuar, shumëzuar për 1600 lekë, janë gati 28 milion, 30 milion për afërsisht në muaj që shkojnë në llogarinë e operatorëve të transportit, apo jo? Në fakt, nuk është kështu për llogaritje. Po, si bëhet për llogaritje? Që, pra ndaj e bëra shumë shkurt për të na sqaruar ju. Si shifër, pa tjetër që pensionistët janë në këto shifra. Po. Por, se sa e përdorin pastaj, kjo mbetet për tu parë, pasi pensionistët do të duhet që gjatë kësaj periudhe të pajisen me kartën e pensionistit, me kartën e pensionistit do të duhet të shkojnë në pikat e miratuara për të pajisur dhe me abonen për kace e cila do tjetë e dedikuar për pensionistët që do të marrin falas pa paguar asë një lloj leku. Dhe aty do të ketë një sistem të cilën do të duket se sa do tjetë frekuentimi dhe përdorimi i pensionistëve për transportin, në transportin publik të Tiranës. Si do qoftë, kjo situatë lëvën për abuzim? Pa tjetër. Në gjykimin tuaj? Pa tjetër. Atëherë, kur morë nisma për abonen e studentit, për para se të jepe abonen e studentit falas, numri i tërheqës aboneve të studentëve që realisht e përdorin transportin publik, ishte rreth 3500 student.
në momentin që u dha falas, u gjasht fishua tërheqja e aboneve falas, dhe më pas kemi parë gjatë kontrolit të përditshëm, është konstatuar që abuzimi ka qenë në masë, pavarësisht që nuk duhet ta përdorin familjarët apo shokët e studentëve. Që nuk janë studentë. Me gjitha të, në rastin konkresit të funksionoj me pensionistët, duhet paraqisin një dokument që egzojnë statusin e pensionistët? Atë, në rastin konkret, bashkia do të bëjë njoftimet përkatëse se ku pensionistët do të drejtohen për të pajisur me një dokument kartë, le të themi, si që kanë studentët, karta e cila është implementuar në një loj sistemi, që pensionistët do të pajisen me abonen e përgjishme në ato pikat e miratuara nga bashkia, dhe aty do tjetë transparent numri të cilit pensionistët e frekuentojnë transportin publik, por nuk do të kemi transparent se sa do tjetë abuzimi i përdorimit të abonesë përgjithshme në transportin publik. Ajo do të shikohet tek pjesa e rënjës numri të biletave një përdorimshme, dhe më pas do të... Por nëse do të përdoret nga abuzimi do tjetë me zburit edhe gruas në rrasin konkret, sepse fëmijët nuk mund të apërdorin do të pra një njëri që nuk e tragon moshën për pensionistë nuk mund të apërdori, apë? Pa, tjetër që po, abuzimi mund tjetë edhe të familjarët e pensionistë, se një pensionistë nuk është vetëm 60-65 vjeqë, ka dhe 80 vjeqë apo 75 vjeqë të cilët fëmijët e tyre janë në prag të pensionit dhe ka një dalueshmëri të moshës në pjesën e urbanit. Dekord, zoti Koni, ju vini këtu... Ju vini këtu për përfaqësuar sigurisht operatorët e transportit publik. Shpesh edhe në bisedat e tjera ne kemi diskutuar edhe mbi penalitetet financiare që vetë transporti publik mund të ketë, por nga ana tjetër asë njëherë nuk e ndodhur që ju, si kryetari shoqatës e transportit qytetas, të na keni siguruar se dhe të ketë një përmirësim të këti shërbimi në qytet. Pra, si pundecim, ju keni të drejtë në vështirësit e sfidat që përbaleni, për nga nga tjetër, edhe ne, qytetarët, përdëruesit e urbaneve, kemi të drejtë që të kemi një transport cilësor me kohë të shpejt, me gjithë kushtet e nevojshme, kapacitetet e tjere tjere. Pa tjetër që këto qëndrojnë, dhe pikërisht prandaj dhe ne nuk kemi reshtur së dërguar i kërkesa dhe për mbështetje financiare apo lecimit të taksave fiskale në mënyrë që operatorët të jenë të shëndechëm financiarisht për të ndryshuar flotën të cilën ata e kanë në dorë për të bërë, pra për të cilën një flotë akoma dhe më të reset që është aktualisht, por ajo që operatorët i penalizon dhe nuk i kanë në dorë është shpejtësia mesatare të cilën ecën transportin publik sot. Mungesa infrastrukturës, mungesa e zënjës, pra zënjët e stacionëve të autobuzave të cilët nuk e lejojnë autobuzin të futen stacion. Korsit e dedikuara janë shumë të rëndësishme, pasi shpejtësia mesatare rritet vetëm dhe vetëm kur autobuzi ka korsin e ti dhe nuk ka pengesa gjatë udhëtimit. Aktualisht sot, ne shpejtësi mesatare, transporti publik e ka 9 km në orë. Normalisht, në rastës e do të kishte korsitë të dedikuar, do të arrinte në 15-16 km në orë, gjë e cila do të shërbejt e qytetarët për rritur eficiencën dhe shërbimin shumë më cilësor dhe më të shpejt. Tani, Tirana, ne jemi dëshmitarë të kësaj që pëndodhë, po zhvillohet çdo ditë, po populohet akoma më shumë infrastruktura në të njëtën kohë, është duke u investuar, dhe paralel me investimin shkon edhe, le themi, shtrirja e rjetit të transportit qytetas. Ndërko, nëse me sa jemi në ndjeni, pritit që të zhblokohet edhe ana lindore e unazës, pra pritit që Tirana të shmet ketë një unazë të madhe, a me ndoni se mund të ambulloj transporti publik pjesën e unazës madhe dhe sa do t'i shërbende shfyrjes, le themi, të trafikut, do është ajo të shpejtësisë që mund të vizin autobusut pikërisht në këtë unazë madhe që po pritet krijohet. Atëherë, unaza madhe në këndvështrimin ton, ajo thjesht do të lehtësoj pjesën e makinave të cilat vinë nga rrethet apo duan të dalin drejt rrethetve. Po që mund të shërbej indirekt edhe autobusve që qarkullojnë brënda qytetit? Pa tjetër, se brënda qytetit do të lecojt disi trafiku, por ne mendojmë që korsia dedikuar është domosdoshmëri të jetë implementuar dhe të ketë korsin e ti transporti publik. Po ku, se nuk ka vënd, po mirë? Vënd
Ka, ka. Në ato segmente që, që janë. Dhe, dhe në ato segmente që janë implementuar, si që është ajo nga Zoguzi... Në rrugë e Durrës. Po, jo, nga Zoguzi drejtim të Laprakës, pra që shkon deri tek ish rrethi. Edhe në ato kursi, ato zihen nga mjetet private apo nga furgona të cilat bëjnë furnizime tek bizneset në atë segment apo edhe në... Në segmentet e tjera. Po, mirë, ju, ju keni të drejtë të ankoheni për këtë çështje për të zhbllokuar hapësirat, ë? Kjo nuk besoj se ju pengon ju të kërkoni të drejtën tuaj, qoftë tek pushteti vendor apo qendror, që kursitë të dedikuara hapësirat të vendalimit të autobusëve, quajtura si stacionet, të jenë të lira. Patjetër që e kemi bërë, jo vetëm si operator të cilët operojnë në këto segmente, por dhe si shoqat, ne jemi drejtuar të gjitha instancave dhe institucioneve përkatëse, lizbatuese, që duhet marrin masat për abuzimin që ndodhë në ndërhyrjen e, e moslejimit në aksesueshmërinë të transportit publik. Mirë, do të bëjë dhe një pyetje tjetër, prap tek flota e transportit. A ka një mas nga operatorët, apo edhe nga vetë shoqat e transportit, për të rinovuar flotën e autobusve, flotën e mjeteve, autobus të cilat mund të i përkasin një vitit saktuar për shkak të amortizimit e tjere tjere, linë nevoja të përmirësojmë edhe cilësinë e shërbimit. Në çfarë kushte shjemi? Atëre, operatorët pa tjetër që duan dhe mjetet sa më shumë vitet të jenë të vjetërsuara, aq më shumë amortizim dhe shpenzime kam. Pa tjetër që ata duan të investojnë, por investimi... Çfarë i penalizon për të investuar? Mbështetja financiare. Pra, aktualisht, operatorët, kostot të cilat, të ardhurat të cilat ato kanë, janë bileta një përdorimshë, aboneja e përgjithshme mujore, aboneja studentit dhe aboneja... Urrit bileta një përdorimshë për qytetarët, për vlerat, çmimi, edhe me këtë justifikimin për të përmirësuar pak, edhe për të amortizuar kostot që ka operatori transportit. Por çfarë u bë në këtë drejtim? Atëre, bileta nuk është rritur ende. Bileta, bileta do të para 9 vjetësh. 40 lekësh. Po, para 9 vjetësh kemi qenë në kushtet të tjera. Kostot e karburantit nuk kanë qenë në nivellet që post pandemie u dyfishua. Të gjithë pjesët e mirëmbajtjes së këtyre mjeteve janë dyfishuar mbas pandemie. Dhe ne nuk është se kemi... Jo, ne, po, ne s'kemi të drejtën të ndërhymë në çmimin e biletës apo të abones një përdorimi, pa tjetër që duhet kishte indeksim, përsa ko inflacioni është rritur, duhet kishte dhe indeksim në, kosto, në biletën një përdorimshe apo atë të përgjithshme. Ose duhet të rimbursoj që pushteti vendor apo ajo qeverisjes qendrore. Për të vërtetën, për të plotësuar dhe pak atë që tha Matilda, për sa i përket rinovimit të flotës, ndaj të njëjtin mendim. Ne të paktën që jetojmë në këtë qytet jemi mësuar me autobusët që vonohen, që nuk është përgjithësi ndoshta e juaja, të mbi ngarkuar, të mbi populluar, që prapë nuk është përgjithësi e shoqatës së transportit, të amortizuar ndonjëherë që prapë nuk është ndonjë. Por kemi problemin e turistëve. Domethënë, Tirana gjithmonë më shumë ka turistë cilët vinë nga vende ndryshme të Evropës me lloj standardi për thënë vërtetën. Dhe për të qenë më dinjitos dhe për të mirëpritur më mirë dhe duke ditur se sa e përdorin ata shërbimin e transportit publik, do të ishte mirë që të gjitha këto, le të themi, që na kanë gjetur shtëpin kështu si pa rregulluar, ti kishim bërë ti ofrojm diçka më ti ofrojm diçka më me standard. Shiko, standardet të cilët bashkia kërkon ndaj operatorëve për të plotësuar dhe kriteret që ka vendosur bashkia që të licencohet një operator, të gjithë operatorët janë brenda kushteve, pasi ata nuk mund të certifikojnë asnjë lloj mjeti jashtë standardeve për të operuar me flotën e tyre në transportin publik. Pra, flota është brenda kriterëve dhe kushteve që kërkon bashkia dhe besoj që nuk është se... Në aspektin teknik, kemi... thoni. Në aspektin teknik, në aspektin e vitit prodhimit dhe kushteve që komoditetit që duhet të ketë çdo mjet për të operuar në transportin publik. Mungesa informacionit ndaj të huajve, ndaj turistëve, pa tjetër që mungon, por nuk është në dorën operatorve. Operatorët kanë të implementuar GPS-in, i cili tregon sakt se ku ndodhet autobuzi i çdo lloj operatori për linjën e caktuar. Atë mund ta bëj të aksesueshme bashkia, ta nxjerrë domethënë. Bëj krijoj sisteme të krijoj sistemi për ta parë kushdo, jo vetëm turistat e huaj që frekuentojnë Tiranën,
por edhe qytetarëve të cilët duan të marrin informacionin e saktë për sa kohë vjen autobusi dhe ku ndodhet. Po, fiks, qëndrojmë këtu. Janë shumë të rëndësishëm turistët, i mirëpresim për zhvillimin ekonomik, turistik, etj., janë të rëndësishëm. Kam peshën e tyre, po jam e rëndësishme, po marr veten në shëmbull, edhe unë si qytetare. Pse do duhet unë të lëviz në këmbë, të marr biçikletën, apo të gjej një motor, apo të marr një makinë, kur shumë mirë unë e di se flota e autobusve mund të jetë shumë e shpejtë, shumë e shpesht, dhe pa mbi ngarkesë. Pra, është e pamundur që sot të futesh ende në një autobus dhe të jetë gjithçka e lirë në kuptimin e vendeve, të kesh lirshmëri për të lëvizur, mos të kesh frikën se dikush do të jetë aty për të vjedhur ose për të patur ngacmime të tjera. Këtë duam të sqarojmë foni. Kapaciteti nuk mungon i operatorëve, kapaciteti mjeteve. Mungesa infrastrukturës ndikon në shpeshtësinë dhe shpejtësinë e automjeteve po, të transportit si, publik. Si llogaritet pra, kur mungesa e infrastrukturës nuk është në dorë të operatorëve, është edhe në kontratë, ka qenë që kur është lidhur përpara 8 vjetësh që infrastrukturën e ka për detyrë bashkia ta implementojë dhe të japë aksesueshmëri transportit publik për të operuar dhe të rritur shpejtësinë. Pjesa e mbingarkesës është vetëm në orarin e pikut sot që flasim në Tiranë. Pra në është ajo fasha orarit 7 me 8 e gjysëm dhe ajo orarit që kësimi nga puna 3 gjys me 4 e gjys 5. Pra, këto orarit e pikus nuk ndodhin vetëm në Shqipëri apo në Tiranë. Kjo ndodhin në gjithë botën, pra është një orar që sa do mjetet ti të vendosësh në dispozicion, a i po në trafik do të rrisë sepse është orari që dalin, shkojnë në puna. Tani, kam një pyetje, këto turistet për shumë, se mua aty më rigosht, a që ditën për shumë kër futën e autobuzet dhe është njëri që thotë mjep çikleket? Është e pazakon të ketë ende fatorino dhe është e pazakon për shumë në kohën që jetoj mos ketë një bilet elektronike. Ne kemi kërkuaj prej 10 vjetësh të implementohet bileta elektronike. Pra edhe ne vetë si operator jemi shumë komod në rasë se shërbimi do të funksionojë në mënyrë elektronike dhe se cili operator do të marri si pas volumit të caktuar që ai frekuentojnë linjën e tyre, do të marri të ardhurat. Operatorët aktualisht, duke qenë se varen nga të ardhurat të cilët marrin biletën dhe abonen, ata janë të fokusuar vetëm tek pjesa jo të shërbimit që vërtet duhet të ofrojnë, por tek pjesa mos vjedhin apo u interesojnë të ardhurat në fundit. Po, patjetër se nga ato të ardhurat mbahet i gjithë faturino që janë duke punuar, nuk u rrezikohet vendi punës se mund të bëhen kontrollor të biletave, nuk është se bën ndonjë shojë. Edhe ne këtë gjë e kemi shprehur që i gjithë stafi aktual që është në shërbimin e transportit publik, ta do të shërbejnë si një kontrollor apo si një informator për të tjerët që nuk dinë se si do funksionojë për të çekuar biletën. Dal nga dal, sa të kryohet shkalla ndërgjegjësimi dhe aqe lartë. Jemi në 2024, pra po futemi në 2025 dhe jemi akoma, dhe më thënë, me biletën një përdorinshe që është s'ka asë një loj kriteri sigurie. Ndërsa bileta elektronike të regon orarin me të cilën ti je duke udhëtuar, të regon targën e automjetit, të regon me kë shofer dhe faturino, apo kontrolor jenë atë automjet. Pra nëse ti ke një ankes për të bërë, me atë lloj bilete elektronike, ti mund të ankohesh kudo për atë që mund të ndodhi. Ndërsa aktualisht është thjesht një bilet e printuar tek shtypshkronja letra me vlerë, që vetëm letra me vlerë nuk quhet, por ashtu e konsiderojnë. Pra ju jeni dakord që kjo të ndodhë, por nuk është vullneti i operatorëve privat. Tjetër, ne kemi kërkuar prej kohësh, madje dhe në momentin që ndodhi pjesa e Covidit, pra që të eliminohet afrimiteti dhe kontaktit direkt me faturinët të implementohet bileta elektronike. Gjithsesi, ne shfrytëzuam këto minuta kohë televizive për të kuptuar edhe problemet e tjera për të sjellë në vëmendje që ka transporti publik, pavarësisht sa është, po themi, mundësia për të rikuperuar, por lajmi mirë është për pensionistët. Në 1 janar, çfarë duhet sjellin shumë shkurt? Atyre, gjatë kësaj periudhe, pa tjetër që bashkia do bëjë njoftimin për katë, se ku pensionistët duhet të drejtohen për të pajisur me kartën e pensionistit, pra që do të marrin besoj një herë në jetë, dhe nuk është e nevojshme që çdo muaj të pajisen me një kartë të tillë, dhe më pas abonen e përgjithshme të muaj, do të duhet që të shkojnë të marrin falas në pikat e miratuara që do të afishoj bashkia e Tiranës.
nisëm të tila, unë mendoj që nuk duhet jetë vetëm brënda kryqytetit, pra vetëm në Tiran, por edhe bashkit e tjera duhet të marrin iniciativat të tila dhe të mbështesin financiarisht në çdo lloj forme operatorët e qytetet e tjera, si që është Durrësi, Kamza, Shkodra, Vlora, që përmendët pjesën e turizmit, Berati, Lushnja, të gjitha qytetet kanë transport publik. Nuk është vetëm Tirana që ofron shërbime transport publik. Dhe ata duhet kenë një mbështetje pasi flota dhe ana financiare janë në degradime sipër. Faleminderit që ishit me ne në studio. Faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ndërkohë, dashur miq, shkëputemi për pak reklama dhe kthehemi me temën e fundit për diskutim sot në studio.